ditë pas votimeve në veri të vendit, për jam kureshtar di se cilë është opinioni ju e rrëth paracitës e zonjës Osmani, sjeles me vetet të zonjave të cilat janë viktimat luftës së fundit. Dhe kjo ishte padyshim një simbolik për cilin duke që nuk e kishte pritur as Vučiči, por as opinioni publik vendor këtu. Nga përvoja jonë historike, por edhe kjo e freskët në raporte me Serbinë, kemi shumë qartë se kemi të bëjmë me një shtetë që shumë i sofistikuar në plasimin e gënjeshtrave dhe në zhvillimin e një propagande cila nuk është pa impact në arenën ndërkombëtare. Prandaj, si shtetë ende në konsolidim e sipër, na imponohet të mashtu që e pasire të shërbemi me do metoda jo konvencionale për ta për cilur të vërtetën tonë. Dhe e vërteta jonë është ajo që gjithë e dim, por saksisht e kundërta e asaj që e thëtë Zotë Vučić si një vazhdimësi e regjimit genocidal të Miloševićit. Mëndoni që bëri mirë Zotë Osmani që i soldi zonat me vetën? Po flasim një çerek shekulli pas përfundimit të luftës. Po ndigjoni, një çerek shekulli pas përfundimit të luftës, Serbia nuk është e gatshme ta pranojë se ka humbur atë luftë dhe se nuk ka gjasa të kompenzohet për humbjen e saj. Duke mos qenë gjendje që ta tejkaloj këtë blok mendor, vazhdon të na ngujoj gjithë rajonin në debate për të kaluarën dhe në kundër argumentim pra të ballafaqohen me gënjeshtrat e tyre. Andaj një prani, kështu simbolike, atyre zonjave të cilat e kanë përjetuar pranë kurën e tyre në njërën më të rëndë dhunën e regjimit që e ka përfaqësuar dhe është vazhdimësi e ti, pra edhe vetë Vučiči, regjimit të Miloševićit. Mendoj se ka ndihmuar argumentimin e zonjës Osmani dhe me këtë pra shtetit tonë në arenën ndërkombëtare. Kërstish me ty, po do a vazhdojmë si do duk paraqitja.